Komitetit qëndror të Partisë Punës së Shqipërisë, të Këshillit të Ministrave dhe të udhëheqësit të dashur të Partisë së Popullit tonë, komandantit të përgjithshëm të forcave të armatosura Shoku Denver Hoxha, ju sjell përshëndetjet më të përzemërta dhe ju uroj në rastin e festës së madhe të 30 vjetorit të shërimit të Tadveut dhe të fitores së revolucionit popullor. Popullin të trim, punëtorë dhe lidashtë. Rof partia jone lavdis me punës me shokën e më roqa në kryo. Lavdim artizën dhe inizmit. Ura! Parada ushtarake, parada e popullit ushtar. Në ball janë veteranët, ish partizanët e luftës nacional shtirimtare, ata që morën vdekje në sy, e që mbajtën për vite e dekada me radhë, mbi shpatullat e tyre peshën e betejave të panumëta. Ata janë simboli i luftës sonë të djeshme, liria jonë e sotme. Zbatimi i vijës së partisë për armatosjen dhe pregatitjen ushtarake të të gjithë popullit bazohet në rolin vendimtar të masave në luftë për mbrojtjen e Tadveut socialist. Ne ndërtojmë socializmin duke mbajtur në njërën dorë kazmën dhe në tjetrën pushkën. Kjo është motoja jonë jetike. Kolore, e kupton plotësisht se nuk ka asnjë vlerë, as ndërtimi një pallati, as projekti një uzine, as një poezi e bukur, as gjë, pa pasur më parë të lirë tokën, ku do të hidhen themelet e tyre, rrënjët e tyre. Ndaj ajo që sot armatoset me dieni, që në gjithë shkallët e kulturës dhe të shkencës, që nesër do t'i vër shpatullat ekonomisë Tadveut, pregatitet që ta ketë pushkën top, mendjen të kthjellës dhe syrin pish para çdo agresioni ideologjik e ushtarak. Akademia Ushtarake Mehmet Sheu është institucioni më i lartë i arsimit ushtarak në vendin tonë. Sot akademistët të vjetër e të rinj marshojnë kras njëri tjetrit, duke përvetësuar sa më mirë mbi të gjitha armët, armën e marksizëm-leninizmit, mësimet e partisë dhe të shokut Enver. Dikur, qielli ynë i bukur shkelesh nga çdo aeroplani huaj. Shqiptari që ruan të lirin vetëm me një dyfek me gjalmë, sot me pluturat e tij të ajrit, është zot i qiellit të pastër.
Më 8 nëntor 1941, lindi partia. Më 8 nëntor 1944, partia krijoi shkollën e lartë të bashkuar të oficerave. Mban kjo shkollë emrin më të shtrenjtë, atë të komandantit të përgjithshëm të forcave tona të armatosura, shokut Enver Hoxha. Ushtria jonë revolucionarizohet çdo ditë më tepër. Forcon pandërprer rolin udhëheqës të partisë në ushtri. Çelnikos lidhjet e saj me popullin që të mbetet kurdo herë një ushtri konsekuente, revolucionare e popullore. Me këto tipare edukohen edhe Skënder Begasit, fidanishtja ushtrison popullore. Tek ne, qysh kur është i vogël, fëmijës nëna i këndon këngë trimërie. E mëson të bëhet trim si Enver Hoxha me partizan. Gjurmët partizane marshojnë edhe njësit që mbajnë lartë flamujt e brigadave tona partizane. Ushtarët tanë ecin në rrugën që hapi heroizmi i këtyre brigadave, se aty janë rrënjët e ushtrisë tonë popullore. Në këtë lidhje me traditën që brumosi partia, qëndron forca jonë. Kushdo që ka guxuar sado pak të minojë forcën tonë, ka marrë ndëshkimin më të rrept të popullit. Syri vigjilent i tij ka ruetur dhe ruan me besnikri atë dheu. Organet e sigurimit të shtetit, të policisë popullore dhe të kufirit, në nudheqen e partisë kanë qenë dhe të tjenë syri vigjilend i diktaturës së proletariatit. Armët të mpresta e të dashura në duart e partisë të popullit për mbrojtjen e rendit tonë shoqëror e shtetëror. Ja dhe zbulusi tanë së shqiponjë. Të gjitha këto armë janë të dashura e të respektuara nga popullë. Në bulevard është derdhur ngjyra e tetit. Janë kuadratet e flotës luftarako detare. Ujrat tona, brigjet tona, deti ynë, qielli ynë, o që nevoja shndrojnë në detë zjari, që përvelon armiqtë nëse do të guxojnë të na prekin. Ka ushtri më të fortë se sa populli i armatosur dhe i pregatitur ushtarakisht, a dhe nuk ka armë më të fuqishme se lufta popullore, në zjarin e të cilës digjet e shpartalohet çdo agresor. Një krenarie e ligjshme na pushton të gjithëve kur shohim topat e kalibrave të ndryshëm.
dhe mendja në shkon tek 18 tetori vitit 1943. Atere partizanët antrima me një top të rëmbyrë armikut qëlluan asamblen trahtare, asamblen që ju shqit pushtu si fashist. Sa për para kemi ecur nga jo dit. Sot artilleria jone lehtë dhe rënd asë që mund të krasohet me atët atyre viteve. Topat e zën armikut ne i kemi ekspozuar muzeumeve. Prezat kanë të shtëmësojnë kur t'i shojnë. Duke parë këtë paradë, ku shpërthen me ngjyrat më të gjalla forca e ushtrisë tonë popullore, nuk ka se si të mos na kujtohet parada e parë, në përvjetorin e parë të çlirimit. Atëherë para komandantit përgjithshëm, shokut Enver Hoxha, paragaluan partizanët të fortë të papërkullur. Mbi supe mbanin armët e rëmbyera armikut. Nuk ishim atëherë artilleri të rëndë e mjetet motorizuara. Nuk ishim armë kundërajrore aviacion. Armët më të rënda ishin disa mitroloza ngarkuar në mushka. Por edhe atëherë, ne ishim të fortë. Forca jonë qëndron në popull, në idetë e partisë. Prandaj, ne i zbatojmë me konsekuencë detyrat e rëndësishme të artit ushtarak të luftës popullore. Shoku Enver ka thënë, partia, populli dhe ushtria, tek ne janë një e pathyshëm, pasi ajo është lidhur si mishi me kockën me partin dhe me vijën e partis, pasi është kurdojere gatshme që për çështjen e partis të populli dhe të dheut të bëje dhe sakrificën më të lartë. Kushtet tona të rrethimit të egër imperialisto-revizionist, të blokadës të egër, të presioneve e shantazheve të armikut ndaj vendit ton, forcimi i mbrojtjes është detyrë mbi detyrat për të gjithë. Populli dhe partia kanë kalitur një ushtri të çelik, të dashur, armë besnike e vigjilente. Një ushtri që në çdo hap të saj ndjek vijën e partisë, mësimet e mësuesit të saj, shokut Enver Hoxha. Partia, duke patur kurdoer në qendër të vëmendjes forcimin dhe modernizimin e ushtrisë, e pajisja të me armatime të reja kundrajrore, me sistem raketash dhe artilleri automatike, që janë në gjendje të asgjësojnë çdo objekt armik. Armatim modern, fjala e fundit e shkencës luftarake, ngrihet njeriu që ka edukuar partia në këto 30 vjet. Ushtria jonë, populli ynë ushtar, duke vënë jetë vendimet e rëndësishme të plenumit të 56 të Komitetit Qendror të Partisë së Punës të Shqipërisë për forcimin e punës në ushtri, do të çelnikos akoma më tej rolin e partis në ushtri, dhe kështu qëllnikosë mbrojtin atë dheu tonë socialistë.
Egyptian parade ushtarake e forcave tona të armatosura është simboli forcës son, pasqyre gatishmërisë e pasqyshmërisë së diktaturës son të proletariatit. Kështu do t'jetë ndër vite, gjithmonë me armë të pathyra, se ushtrie popull tek ne është ushtar, dhënës i devotshëm i mësimeve të partisë dhe të shokut e nver. Dhe në këtë përvjetor, një zëri urojmë, armë të pathyra Shqipërisë.